अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në gjumani kaluar kisha cituar një fragment nga shkrimet e Mesihut të premtuar alayhis salam, në të cilin nëse e parafrazoj, ai duke u drejtuar bashkohësve të tij ishte shprehur se ju që jeni lindur në këtë kohë duhet të gëzoni, madje të kërceni nga gëzimi, sepse duke u lindur në këtë kohë Zoti ju ka bashkuar me ata njerëz të dëlirë dhe fatlum, të cilët gjetën kohën e Mesihut të premtuar dhe pra duke pritur të cilin kanë kaluar popujt të tërë. Padyshim ne si musliman ahmedian jemi me fat që pranuam Mesihun e premtuar alayhis salam dhe u bashkuam atyre robërve që u binden plotësisht porosive të Zotit dhe jo atyre që edhe pse gjetën kohën e Mesihut të premtuar, nuk arritën të pranonin, madje u përshkallëzuan në kundërshtimin e tyre. Dhe kështu, duke u privuar nga udhëzimet e të përzgjedhurit të Allahut, ata u përqanë dhe u coptuan. Prandaj, duhet të jemi mirënjohës ndaj Allahut, i cili në vuri në rrugën e drejtë, dhe përmes imamit të caktuar për ti, ai u dha zgjidhje problemeve që na dalin në jetën e përditshme. Mesihu premtuar alayhis salam, për të shpjeguar disa çështje në shkrimet, bisedat dhe kuendet e tij, ka përdorur shembuje, ka përdorur anekdota, të cilat i gjejmë edhe në rrëfimet e sahabëve. Megjithatë, në këtë aspekt, merita më e madhe i takon Hazret Kalifit të dytë radhiyallahu anhu, i cili ka cituar dhe ka përmendur fjalët e Mesihut të premtuar alayhis salam në hutbet dhe në fjalimet e tij, fjalët që ai kishte dëgjuar vetë për Mesihut të premtuar alayhis salam ose për sahabëve të tij të afërt. Sigurisht, paraqitja e shembujeve e ndihmon për të kuptuar më lehtë çështje të ndryshme, pra ndihmon dhe lehtëson perceptimin e çështjeve. Dhe gjë që ma kanë shpjeguar dhe ma kanë shprehur edhe antarët e xhamatit nëpërmjet letrave të tyre. Ka disa javë që edhe unë kam cituar këto ngjarje dhe rrëfime në fjalimet e mia, dhe fjalimi i sotëm gjithashtu vijon në këtë vazhd. Në një fjalim, Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu kishte trajtuar çështjen e grevës, se a është lejueshme apo jo. Pra pjesëmarrje në protesta dhe greva, a është lejueshme apo jo. Ne gjithashtu duhet i gjejmë
shkaqet dhe arsyet që nxisin pakënaqësi dhe greva. Shkaku kryesor mbetet shkelja e të drejtave. Në sistemet shoqërore, shpesh punëdhënësit shkelin të drejtat e punëtorëve, ndërsa kur gjejnë mundësi, edhe punëtorët abuzojnë me të drejtat e punëdhënësve. Edhe kështu në këtë mënyrë ata shkaktojnë vetëm pakënaqësi. Sa herë që pronarët apo autoritetet nuk arrin të respektojnë të drejtat e punëtorëve apo të popullit në përgjithësi, shfaqet një reagim i fortë. Por kur klasa punëtore apo populli në përgjithësi nuk përmbushin detyrat e tyre karshi punëdhënësve apo karshi shtetit, ata përballen me masa të ashpra. Pra, është një zinxhir i djallëzuar i çështjeve materiale që ka mbërthyer njeriu. Ndërsa Islami na këshillon që të mos molepsemi nga indifferenca. Përkundrazi duhet të përmbushim të drejtat e njëri tjetrit në një frymë vllazërore. Dhe vetëm kjo përpjekje mund të sigurojë mbarvajtjen e sistemit. Kjo është përmbledhja e mësimeve islame dhe dobitë e tyre nuk janë të kufizuara vetëm për shoqëritë muslimane, pra vetëm për shoqëritë besimtare, madje edhe në sistemet e përgjithshme demokratike apo politike, çdo kush duhet të punojë duke përmbushur edhe detyrat e veta. Madje edhe nëse ngrihet çështja për të kërkuar të drejtat e veta, duhen shmangur greva apo mjete të tjera të paligjshme. Dhe për të kërkuar të drejtat e veta duhen shfrytzuar vetëm ato mjete që janë të ligjshme. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, lidhur me këtë çështje, ka nënvizuar se ngrehina e Islamit rreth civilizimit bazohet në parimet e drejtësisë. Pra, ngrehina e Islamit rreth kulturës dhe civilizimit bazohet në parimet e drejtësisë dhe dashurisë. Prandaj, edhe për të kërkuar të drejtat tona, duhet ta përdorim po këtë rrugë, që i përmbahet drejtësisë dhe dashurisë. Nëse ndonjë musliman ahmedian merrte pjesë në grevë në kohën e Mesihut të premtuar alayhis salam, ai zemërohej prej tij dhe merrte masa të rrepta disiplinore kundër tij. Grevat dhe protestat që shfaqen sot në vendet muslimane, përveç atyre rasteve që kurdisen nga fuqitë e djallëzuara për të shkaktuar çrregullim në vend, në përgjithësi arsyeja kryesore pas kësaj indinjate dhe pakënaqësie është mos përmbushja e të drejtave në mënyrë reciproke. Nëse qeveria sundon duke respektuar parimet e drejtësisë, fuqitë e djallëzuara apo të huaja kur nuk mund të nxisin trazira në vend, sepse derisa respektohen të drejtat e qytetarëve, askush nuk mund të bindet elementeve të dëmshme, rebele, fanatike, terroriste apo sabotuese. Prandaj të lutim Allahun që të mundsojë të gjitha vendet muslimane dhe veçanërisht Pakistanin që qeveritë e këtyre vendeve të respektojnë dhe të përmbushin të drejtat e qytetarëve të tyre. Nëse muslimanët ahmedian në këto vende detyrohen me forcë, me dhunë për të marrë pjesë në manifestime të tilla antiqeveritare, ata kur nuk duhet të bëjnë asnjë veprim që synon të shkatërrojë pronat apo resurset shtetërore. Çdo njeri që ka një veprimtari të caktuar në jetë, nëse e bën me qef të madh, e bën me dëshirë të madhe dhe kënaqësi, atëherë ai përqendron të gjitha aftësitë e tij në realizimin e asaj veprimtarie.
Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu duke trajtuar këtë parim ka shpjeguar se nëse një ushtar, general, mësues, gjyqtar, avokat, tregtar, deputet, kryetar parlamenti, ministër apo cili do qoftë, nëse ai punon me përkushtim të plotë dhe me përgjegjshmëri, kur mbaron orarin e punës dhe ulet në darkë për të çlodhur dhe në përgjithësi ai shprehet duke thënë u kaputa sa punuari apo u raskapita në punë. Ndërsa kur vështrohemi jetën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe modelin e tij, e shohim se veprimtaria e tij përfshinte të gjitha këto fusha me një angazhim gjithëpërfshirës. Ai ishte gjyqtar, por ishte edhe mësues, duke qenë kreu i shtetit kryente të gjitha detyrat e qeverisjes, hartonte ligje dhe i interpretonte ato, i shpjegonte ato. Bënte punë të shtëpisë dhe ndihmonte gratë e tij. Por ai kur nuk u shpreh se jam aq i zënë se nuk kam kohë për punë të shtëpisë. Pra, duke treguar këtë, Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu thotë: shikoni se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kujdesi për secilin nga bashkëshortet e tij. Madje u kushtonte aq shumë vëmendje saqë secila prej tyre mendonte se ajo ishte më e dashur për të. Por nuk ishte vetëm një grua, profeti sallallahu alaihi wasallam kishte 9 gra. Dhe pavarësisht kësaj shifre, asnjëra nga këto kur nuk mendoi se profeti sallallahu alaihi wasallam nuk i kushtonte vëmendjen e duhur. Madje pas namazit të iqindis, profeti sallallahu alaihi wasallam vizitonte shtëpitë e bashkëshorteve të tij dhe interesohej për nevojat e tyre. Nganjëherë ai i ndihmonte edhe në punë shtëpiake, edhe pse ai kishte 10 obligime të rëndësishme. Pra, asnjë nga çastet e jetës së tij nuk mund të quhej e lirë. Nuk ishte kohë të lirë, por gjatë gjithë kohës ai ishte angazhuar. Vendlindja e tij konsiderohej vatra e sëmundjeve, vatra e malarias. Dhe mjaft nga banorët e Azisë apo Afrikës arsyen e përtatësisë dhe dembelizmit dhe rendimentit të ulët të punës i atribuojnë malarias. Prandaj Kalifi Dut radhiyallahu anhu, duke dhënë shembullin e malarias, argumenton që edhe pse i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam jetonte në një mjedis të tillë që njihe për sëmundje të lloj-llojshme, por ai prapë si prapë kryente të gjitha detyrat e tij, madje edhe ato shtëpiake. Pra, Kalifi Dut radhiyallahu anhu pastaj jep shembullin e Mesihut të premtuar alayhis salam, i cili ishte shembulltyra e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në kohën tonë. Ai ka treguar se angazhimi i Mesihut të premtuar alayhis salam ishte aq i madh saqë kur flinim, pra kur binim për të fjetur, e linim dhe i shikonim duke punuar. Dhe kur zgjoheshim të nesërmen, e gjenim përsëri në punë, e gjenim të angazhuar në punë. Por pavarësisht këtij rendimenti të lartë dhe kësaj pune të mundimshme, ai gjithmonë i inkrajonte bashkëpunëtorët e tij. Pra, ai Mesihu premtuar selam shkruante libra dhe kishte nevojë për redaktimin e atyre dorëshkrimeve, ai kishte angazhuar disa sehab të tij. Edhe në qoftë se vinte dikush nga redaktorët, edhe pse pas faljes së yatsis, Mesihu premtuar selam më njëherë qohej nga krevati dhe e priste vetë, madje e falenderonte vazhdimisht duke i thënë Jazakallah, domethënë Allahu të shpërbleft. Jeni munduar shumë dhe jeni lodhur shumë në këtë punë, edhe pse puna e tyre nuk kishte asnjë krahasim me punën që bënte ai vetë. Pra, ne habiteshim nga puna jashtëzakonshme që bënte Mesihu premtuar selam. Për shkak të gjendjes së tij shëndetësore i duhet të shëtiste, por ai punonte edhe duke shëtitur, edhe duke hecur. Kur dilte për shëtitje në natyrë, ai shoqërohej nga anëtarët e xhamatit dhe bisedonte vazhdimisht me të për çështje të ndryshme dhe u përgjigje pyetjeve të tyre. Pra, Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu na tërheq vëmendje që për tatësinë tonë të mos atribuojmë sëmundjeve të ndryshme.
Pra ata që përtojnë në punën e tyre e bëjnë neglizhencë në detyrat e tyre, ata nuk vojnë nga malaria trupore. Pra nuk është problemi dhe arsyeja kryesore nuk janë sëmundje trupore apo malaria trupore, por thot kalifi Dutur Dilano që ata i kanë ngjitur malaria shpirtërore, ata vojnë nga dobësia shpirtërore. Nëse ata vendosin se do të punojnë me përkushtim, me dedikim, ata mund t'i largojnë të gjitha përtatësitë dhe plogështitë e tyre. Fatkeqësisht, një pjesë prej atyre njerëzve që janë me origjinë aziatike apo afrikane dhe tashmë jetojnë në vendet perëndimore, ata një pjesë prej atyre rri gjithë ditën në shtëpi, shet televizor apo zihet me gratë dhe keq trajton fëmijët e tyre. Kjo nuk është sëmundje, pra kjo sjellje dhe kjo mënyrë jetese nuk vjen nga ndonjë sëmundje, po është vetëm sëmundja është vetëm një pretekst për dembelizmin e tyre, për plogështinë e tyre. Këtu nuk mund të me që këta rrinë këtu në vendet evropiane nuk vrasin mendje për të siguruar të ardhurat e tyre. Madje edhe duke bërë hile, duke gënjur, fitojnë edhe asistencë mujore, dhe kështu nuk kanë nevojë për të punuar. Pra edhe ata që jetojnë në perëndim, duhet të punojnë maksimum edhe duhet të largojnë të përtatësi që gjendet në një pjesë për tyre. Islami ka vendosur masa të ndryshme për të siguruar të ardhmen e gruas. Dhe një prej tyre është edhe mehri. Mehri pra është pasuria që bashkëshorti i adhuron bashkëshortes si dhuratë e kurorës. Mehri caktohet para martesës dhe pagimi i mehrit është një obligim fetar. Disa persona gabimisht kujtojnë, pra mendojnë se mehri duhet paguar vetëm në raste divorci apo ndarjesh. Çfarë është qëllimi i mehrit? Mehri është ajo pasuri që pasi që paguhet nga bashkëshorti, posedohet dhe zotrohet nga gruaja, të cilin ajo këtë pasuri, të cilën ajo mund ta përdorë për nevojat e saj personale, për ndonjë arsye të veçantë që ajo nuk dëshiron t'ia tregojë burrit. Nganjëherë dalin disa shpenzime që as bashkëshorti nuk është në gjendje t'ia plotësojë. Atëherë, nëse gruaja posedon një farë pasuri, pra ka këto mjete monetare, ajo mund t'i përgjigjet kësaj kërkese. Nëse nuk paguhet mehri, ajo nuk mund t'i plotësojë nevojat të tilla që ja dalin asaj. Për shembull, bashkëshortja dëshiron t'i ndihmojë dikën nga të afërmit e saj, por nuk do që t'ia kërkojë bashkëshortit. Pra, ajo duhet të zotrojë një farë pasuri që mund të shfutëzojë në raste urgjente sipas dëshirës së saj. Disa burra jo vetëm që nuk i paguajnë mehrin bashkëshortëve të tyre, por vendosin sanksione, kufizime që edhe ato të ardhurat që sigurohen nga bashkëshortet e tyre të mos kenë të drejtë për të harxhuar pa marrëlenë e tyre. Pra, kërkojnë që të ardhurat e bashkëshorteve të kalojnë në llogarinë e tyre bankare dhe të harxhohen me lejen e tyre. Kjo është diçka që është plotësisht e gabuar. Po kështu ka një traditë në disa vende dhe në disa familje të varfra që prindërit e nuses marrin meher gjatë ceremonisë së martesës nga dhëndri apo nga prindërit e dhëndrit. Pra në këtë rast nusja nuk merr asgjë me vete dhe mbetet duar bosh dhe mbetet plotësisht e privuar nga mehri, i cili është e drejta e saj. Pra kjo është plotësisht e gabuar, madje është e barabartë, kjo sjellje është barabartë me shitjen e vajzës, gjë që Islami e ndalon rreptësisht. Disa herë gratë u falin bashkëshortëve
pagesën e merit. Por kjo ka kushte dhe rregulla që duhen plotësuar. Pra, parat e merit fillimisht duhen dorëzuar në dorën e bashkëshortes. E pastaj asaj mund t'i shtrohet kërkesë për rikthimin e merit. Madje sipas Hazret Omerit radhiyallahu anhu ose sipas disa dietarëve të tjerë të umetit, pasi që janë dorëzuar parat e merit bashkëshortes, ajo duhet t'i mbajë për një vit. Pra ajo duhet t'i mbajë to para për një vit e pastaj nëse do, mund t'i kthejë bashkëshortit. Pra nëse nuk i ka përdorur për nevojat e saj, ajo ka të drejtë për t'ia kthyer bashkëshortit. Hazret Kalifi II radhiyallahu anhu ka treguar ngjarjen e faljes së merit të njërit prej sahabëve të Mesihut të Premtuar alayhis salam. Hakim Fadluddin Sahibi ishte ndër ndjekësit e parë të Mesihut të Premtuar alayhis salam dhe kishte dy bashkëshorte. Një ditë Mesihu Premtuar alayhis salam i tha Hakim Fadluddin Sahibit se mehri është obligim nga shariati dhe duhet paguar me çdo kusht. Ai u përgjigj se gratë e tij ja kishin falur mehrin. Mesihu Premtuar alayhis salam e pyeti: "A ju u a kishit dorëzuar mehrin para se ato t'u ja falnin?" Ai tha: "Jo. Unë thjesht u kam thënë dhe ato ma falën." Mesihu Premtuar alayhis salam e porositi për t'u paguar parat e mehrit. Pra që ai t'ia paguante parat e mehrit bashkëshorteve të tij e pastaj t'u kërkonte faljen e tij. Madje edhe ky është kushti më i ulët, e mira është që gruaja të mbajë mehrin minimalisht për një vit dhe pas këtij afati nëse do, ajo mund t'ia kthejë. Tani, ai kishte dy bashkëshorte dhe mehri ishte 500 rupi për secilën nga ato. Ai mori borxh për prenimi rupish dhe i dha 500 rupi secilës nga gratë e tij. Pastaj u tha: "A ju kujtohet se ma kishit falur mehrin? Prandaj tani kthemani këto para." Ato than: "Ku dinim ne që me të vërtet do të na jepnit mehrin ton. Prandaj tham se po ju falim, por tashmë kur ne e kemi marrë në dorë, s'kemi për të kthyer." Ai shkoi me njëherë te Mesihu Premtuar alayhis salam dhe ja rrëfeu gjithë këtë ngjarje. Mesihu Premtuar alayhis salam qeshi me të madhe dhe tha: "Kjo është mënyra e rregullt që fillimisht mehri t'i jepet gruas e pastaj nëse do ajo mund t'ia kthej. Përndryshe falja e mehrit pa i paguar atë është sikur ta quajmë si favor diçka që ende nuk është bërë." Pastaj edhe zakati është ndër obligimet e Islamit. Çdo besimtar musliman që plotëson kushtet duhet ta paguajë atë. Ka edhe njerëz që harxojnë gjithçka në rrugën e Zotit dhe nuk mbajnë asgjë për veten. Hazret Kalifi II radhiyallahu anhu ka rrëfyer një ngjarje të tillë. Ai tregon: "Padyshim në këtë botë Zoti ka lënë disa persona që të shërbejnë të tjerëve si model për t'u ndjekur." Ai dhe thotë Kalifi II: "On vet kam dëgjuar nga Mesihu Premtuar alayhis salam se dikush i bëri një pyetje një plaku lidhur me rregullat e zakatit. Ai ja ktheu: për ty për çdo 40 rupi zakati është 1 rupi." Ai tha: "Përse më that për ty? Vall, a ndryshon përqindja e zakatit nga një person tek tjetri?" Plaku i përgjigj: "Po. Nëse ke 40 rupi, ti duhet të japësh 1 rupi si zakat. Por nëse unë kam 40 rupi, unë duhet të paguaj ka 41 rupi si zakat, sepse për ty Zoti ka thënë se fitoni dhe harxhoni, por ai ma ka premtuar se do të kujdeset për mua. Nëse arri të grumbullohet 40 rupi me bodallallokun tim, atëherë më duhet të paguaj 40 rupi bashkë me 1 rupi si gjop." Pra, e tillë është shkalla e robërve të Zotit, pra e njerëzve të shenjtë të Zotit. Pra, disa persona duhet t'i kushtojnë të gjitha përpjekjet vetëm besimit. Duhet t'i kushtojnë të gjitha përpjekjet vetëm Zotit, sepse Zoti i ka krijuar vetëm me këtë qëllim, vetëm me këtë synim, që të shërbejnë të tjerëve me modelin e tyre, me sjelljen e tyre. Ndërsa njerëz të tjerë le të mundohen për të fituar para
dhe një pjesë nga pasuritë dhe koha e tyre duhet të kushtohen adhurimit dhe qëllimeve fetare. Ata gjithashtu duhet të kërkojnë falje dhe të bëjnë lutje. Pasuria, nderi dhe fama e tyre është mirësi për Zotit dhe si falënderim dhe si në shenjë mirënjohje, ata duhet të kujdesen edhe për nevojat e të tjerëve. Disa njerëz janë mjaft të mpret në tregti dhe nganjëherë duke imituar të tjerët, ata bëjnë disa veprime që nuk përputhen me traditat e xhamatit apo me traditat e madje bien ndesh me traditat dhe me parimet e Islamit. Të tillë personash gjenden edhe në hierarkinë administrative të xhamatit. Njëherë administrata e Kadianit botoi një formular që duhet bler kundrejt një pagese. Shembuj të tillë gjenden edhe sot dhe disa persona duke harruar mësimet e tyre duan të bëjnë disa sajesa, duan të bëjnë disa shtesa në çështjet e xhamatit. Megjithatë, Hazrat Kalifi Diut radhiyallahu anhu në atë kohë u drejtua personave të tillë dhe tha: "Unë i këshilloj antarët e xhamatit për t'ju përmbajtur shariatit në të gjitha çështjet e tyre. Ata duhet të nënshtrohen vetëm Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shërbëtorit të tij Mesiut të premtuar alaihi salam." Para disa ditësh dikush më tregoi një letër që përmbante një hartë dhe ai më tha se kjo letër shitet kundrejt një pagese dhe është shtypur nga administrata lokale. Duke parë dokumentet notariale, ata menduan për të sajuar një letër që mund të shitej me pagesë. Kjo i ngjan asaj shprehje që sora deshi t'i ngjante mielmës, por harroi dhe zakonin e vet. Unë nuk mund të them këtë shprehje, por sigurisht do të them se mielma u përpoq ta ngjasonte me sorrën, por harroi dhe zakonin e vet. Çfarë lidhjesh kemi ne me qeveritë e kësaj bote, që ti kopjojmë ato? Derisa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Mesiu premtuar alaihi salam kur nuk kanë bërë një gjë të tillë, atëherë pse tu japim kundërshtarëve arsyen për të na akuzuar? Këto gjëra i japin mundësi kundërshtarit për të ngritur akuza, për të hamendësuar çështje që nuk ekzistojnë. Se kush e di çfarë po sajojnë këta? Ideatori mund të jetë një individ. Pra, ideatori i kësaj gjëje mund të jetë një individ i vetëm, por me faj ngarkohet i gjithë xhamati. Shembulli i këtyre njerëzve i ngjan atij plaku që jetonte në Gurdaspur. Ai ishte shtat të lartë dhe mjekër gjatë dhe punonte si shkrues, pra shkruante letra dhe kërkesa për çështje gjyqësore. Ai kishte zakon që kur shikonte ndonjë mik të tij në vend që të thoshte assalamu alaikum, thoriste nga larg Allahu Akbar, Allahu Akbar, dhe i afrohe, ja kapte gishtin e madh dhe duke vazhduar me fjalët Allahu Akbar hidhe me gazim. Pra kjo është sjellja e atij plaku. Ai shpesh herë vinte te Mesiu premtuar alaihi salam për të takuar. Dhe gjithashtu kishte zakon për të imituar të tjerët. Me që gjithë ditën ai merre me shkresa dhe çështje të tjera gjyqësore, kishte një ëndër në sertar që të bëhej gjyqtar dhe t'i paraqiten pa ditë edhe t'i lëshonte urdhra. Dhe për ta plotësuar këtë ëndër, këtë dëshirë të tij të madhe, i shkreti kishte sajuar një metodë në shtëpi. Kishte caktuar një dosje për krip, një dosje për gjalp, një dosje për specë të bluar dhe një dosje për dru. Kur mbaronte orarin e punës në gjykat dhe kthehe në shtëpi, e përmbyste poqin e ujit dhe ule mbi të. Kur gruaja i kërkonte krip, ai thoshte: "Sekretar, më sillni filan dosje." Ai e lexonte dosjen, e shurtonte, e pastaj thoshte: "Shkruani këtu se me urdhrin tim i jepe kësaj kaq krip." Njëherë u zhdukën disa dosje nga gjykata dhe u nisën hetimet. Një fëqin i tij u paraqit në gjykatë dhe tha:
nëse më premtoni për shpërblimin, unë mund t'ju tregoj adresën e këtyre dosjeve të zhdukura. Kur ju premtua për shpërblimin nga gjykatësit, pra nga administrata, ai me njëherë tregoj adresën e këtij shkruesi. Dhe tha se çdo mbrëmje unë dëgjoj për dosjet nga shtëpia e tij. Pra flitet rreth dosjeve. Pra policia me njëherë u nis në adresë dhe bastisi shtëpinë e plakut. Por kur kontrolluan, zbuluan vetëm dosjet e kripës, specit, gjalpit dhe drurit e të tjerë. Pra, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu rrëfeu këtë tregim dhe tha se kështu është edhe rasti dhe shembulli i miqve tanë, të cilët duke kujtuar se produktet perëndimore apo dukurit perëndimore janë më të mira, metodat e tyre janë më të mira, i imitojnë ato verbërisht. Ata nuk mendojnë as pak për nevojat e tyre. Prandaj edhe këtu nuk qëndron çështja për shitjen e formularit kundrejt pagesës apo jo. Është çështja parimore që bie ndesh me mësimet dhe traditat tona. Ne duhet të shmangemi kësaj rruge. Nëse me të vërtet duam të imitojmë dikë, atëherë sipas porosisë së Allahut, duhet të imitojmë modelin e shkëlqyer të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, duke rrëfyer një ngjarje të tij, thot: mbaj mend se ishte viti i fundit i jetës së Mesihut te premtuar selam dhe ishte muaji i Ramazanit. Unë me që nuk kisha mundur të pija ujë në kohën e syfyrit, tani në agjërim i ndjeja një etje të fortë për shkak të vapës. Kisha frikë se do ta bie të fikët. Ishte ende një orë për qelin e agjërimit. Isha venitur dhe i topitur aq shumë sa që rash direkt në shtrat dhe nuk kisha fuqi për të përmbajtur. Në atë gjendje pash një ëndër se dikush më ka dhënë ujë dhe diçka tjetër, pra një farë mbëlsirë. Dhe mushua e gjithë etja. Edhe pas ëndrës nuk kisha asnjë etje. Pra etjen që ndjeja para ëndrës tashmë nuk ekzistonte më. Ishte shuar etja ime. Dhe kështu Allahu madhërisëm më shoi etjen dhe nuk e ndjeva më nevojë për ujë. Kisha nevojë jetike për ujë dhe Zoti më plotësoi nevojën në këtë mënyrë, pra nëpërmjet ëndrës. Nganjëherë nevoja plotësohet duke siguruar mjete të nevojshme, apo thjesht duke çliruar nga dëshira dhe nevoja. Pra nga ndjenja e dëshirës, nga ndjenja e nevojës. Një person i kishte shkruar Mesihut te premtuar selam që ai të lute për martesën e tij me filan grua. Mesihu premtuar selam ju përgjigj se unë do të lutem, por nuk ka asnjë lloj garancie për martesë me atë. Mundet që martesa bëhet, por mundet edhe të shfaqet mospëlqimi ndaj saj. Pra, ai u lut për këtë çështje. Pas disa ditësh, ky njeri ia shkroi një letër dhe tha, u shpreh në letër që tashmë ishte ngjallur një urrëti ndaj saj, një indiferencë, një ftohje ndaj saj. Dhe duke komentuar këtë, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu thotë se edhe mua ma kishte kërkuar një person për të lutur për të, për një çështje plotësisht për një çështje të tillë personale. Edhe unë ju përgjigja sipas mënyrës së Mesihut te premtuar selam. Ai më vonë më njoftoi se tashmë janë ftohur plotësisht emocionet për atë grua. Pra, Allahu i madhërisëm ndihmon robën e tij në të dyja mënyrat. Pra, edhe duke plotësuar kërkesën, edhe duke çliruar robën nga kërkesa. Por kur i lutemi Allahut, duhet të japim për epërsi gjithmonë pëlqimit dhe vullnetit të tij. Pra, le të ndodhë ashtu siç do vullneti i Zotit, dhe jo siç duam ne.
Pra ky duhet të qëllimi i lutjes që të vendoset dhe që të bëhet realizohet çdo gjë që është sipas pëlqimit dhe vullnetit të Zotit. Edhe sot disa njerëz më shkruajnë që të lutem për martesën e tyre me filan vajzë, madje më kërkojnë që të njoftoj prindërit e saj nëpërmjet xhamatit, përndryshe thonë ne të dy do t'i japim fund jetës. Këto janë gjëra të panevojshme. Janë çështje absurde. Qëllimi kryesor i martesës është qetësia shpirtërore dhe vijimësia e jetës. Prandaj duhet t'i kërkojmë Zotit mëshirën dhe bekimet e Tij. Le të realizohet ajo lidhje nëse është e pëlqyer dhe e bekuar para Zotit. Ndryshe, le të dobësohet dhe të prishet ajo. Këto dashuri të kësaj bote janë të përkohshme, ndërsa ne duhet t'i lutemi Zotit për dashurinë e Tij. Nëse arrim atë, edhe dashurinë e kësaj bote do të shndrohen në mirësi dhe do të sjellin vetëm prehje dhe qetësinë shpirtërore. Duke treguar se asgjë në këtë botë nuk është e ndëmshme në vetvete, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon se kuçla është një bar helmues që gjendet në Indi. Pra është një bar që është vdekje prurës, është shumë helmues, edhe gjendet më shumë në Indi me këtë emër. Nëse në një anë konsumimi i tij shkakton vdekje, në anën tjetër qindra mijëra njerëz gjen shpëtim nëpërmjet përdorimit të tij, si ilaç, pra gjen shërim nëpërmjet tij. Po kështu edhe opiumi ka sjell shkatrime të mëdha në botë, por krahas saj ai ka edhe dobi të shumta. Mesiu premtues selam, pra nëse përdoret për qëllime shkencore dhe mjekësore, ka dobi shumë të mëdha. Mesiu premtues selam kishte thënë se sipas mjekëve, gjysma e medikamenteve përmbajnë opium si përbërje dhe ka dobi të pallogaritshme në fushën e mjekësisë. Njeriu kur vuan nga ankthi, pagjumësia, depresioni, stresi dhe tendencë për vetvrasje, mjekët pas diagnozës japin marfia. Pra është një ilaç, është një injeksion e cila e qetëson njeriu me njëherë. Pra asgjë në këtë botë nuk është e dëmshme në vetvete. E vetme gjë që shkakton dëm është keqpërdorimi i saj, i cili vjen si rrjedhoja e gabimeve të njerëzit. Prandaj edhe Ibrahim a.s. në Kur'anin famlar i atribon sëmundjen vetes, ndërsa shërimin i atribon Zotit. Por në vendin ton, kur një besimtar musliman dështon në përpjekjet e tij, ai ndonse shpreh bindjen në Zot, i nxjerr përfundimin se unë u përpoqa maksimum, por dështova sepse nuk deshi Zoti. Pra nuk ishte vullneti i Zotit për realizimin e asaj çështje. Pra në këtë, për kjo është arsyeja që njeriu thotë që nuk arriti, nuk ja doli qëllimit dhe nuk arriti suksesin. Pra mirësinë i atribon vetes, ndërsa ligësinë dhe dështimin ai i atribon Zotit. Duhet të dimë se besimtari në përfundimin e çdo vepre të mirë i shpreh mirënjohje dhe falënderim Allahut. Ndërsa sa herë që dështon, shpreh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Domethënë ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Pra duke pranuar se ka dështuar për shkak të gabimeve të tij. Begatia e Zotit i përket atij që dobësitë dhe dështimet e tij atribon vetes, ndërsa falënderon Zotin përballë çdo arritjeje. Pra, në çdo moment kur ai arrin diçka i falënderon Zotin. Allah i mëshiron atë robër të tillë që veprojnë në këtë mënyrë. Nganjëherë çështje të vogla japin rezultate të mëdha. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu rrefeu një ngjarje duke i referuar Mesut e premtues selam që një herë ishte një grua që kishte vetëm një djalë, i cili do të nisej për të marrë pjesë në luftë. Ai e pyeti të ëmën
se çfarë duhet të sillte për të. Pra, kur të kthehej nga lufta, çfarë do të sillte për nënën e tij. Dhe tha, pra më trego diçka që të fal kënaqësi dhe të lumturon. E ama i tha, nuk ka gjë më të bukur për mua se sa të kthehesh mirë e shëndosh. Kjo do të jetë dhurata më e madhe për mua. Por djali insistoi që ajo të tregonte patjetër ndonjë send. E ama i tha, mirë, nëse i ngulmon aq shumë, atëherë mos sill sa më shumë kore të djegura, të bukës. Djali u habit dhe mendoi se ajo nuk kishte kurfar vlerë dhe insistoi më trego diçka tjetër. Por e ama u përgjigj se vetëm kore të djegura do të kënaqenin atë. Gjithsesi djali u nis për luftë dhe kur do herë gatuante bukë, pra bënte bukë, e pishte mirë me qëllim që të grumbullonte sa më shumë kore të djegura. Hante një pjesë nga buka ndërsa të tjerët fuste në një thes. Djali kur u kthye nga lufta, nga fronti, bashk kishte sjell edhe disa thas të mbushur me kore të djegura. E ama u gëzua pa mas. Atëherë djali e pyeti, o nan, unë veprova ashtu siç më the ti, por akoma nuk kam kuptuar arsyeën e kësaj. Pse më kërkove të sillja kore të djegura? E ama ju përgjigj se kur u nise ti nuk ishte e uzës, nuk ishte momenti i duhur që të jepje këto këshilla. Por tani të tregoj se mjaft sëmundje shkaktohen nga buka të papjekura mirë. Unë të thash për të sjell kore të djegura për arsyen se për t'i gjetur ato do të piqje bukën më shumë dhe bukën e djegur do të mbaj në thes, ndërsa të pjekur mirë do të haj për veten. Kjo do të ndihmoje për një shëndet të mirë. Pra, nëse jama i thoshte për të gatuar mirë bukën, mbase djali do t'ja kthente me ironi se nuk jem budalla që të ha bukë të papjekura. Ndërsa edhe sot ka disa persona nga naiviteti ushqehen me bukë të papjekur dhe i pëlqen bukë të tilla që nuk janë të pjekura mirë. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka rrëfyer këtë ngjarje si parathënie në fjalim, duke trajtuar çështjen e pranimit të lutjes. Disa njerëz kujtojnë se këto janë çështje të vogla dhe ata janë të dijshëm për to, pra janë të ditur për këtë çështje. Megjithatë, edhe pse i dinë, ata nuk i praktikojnë ato. Allah ka përcaktuar dy kushte themelore për pranimin e lutjeve. Ai thot, faljes të gjibuli, do me thënë robrit e mi të më binden mua, të më nënshtrohen mua. Dhe pas të thot, wal ju minu bi, pra ata të më besojnë mua. Sigurisht, ka edhe kushtet të tjera, si që është dërgimi selavateve, sadakaja e të tjerë. Por këto dy janë përmendur qartësisht në Kur'an. Njerëzit, edhe pse i dinë këto kushte, por prap nuk i zbatojnë dhe ankohen se përse nuk u pranohen lutje, apo fajsojnë Zotin për mos pranimin e lutjeve. Në fakt, ata vuajnë nga dobësia e besimit. Para disa ditësh më erdhi një person dhe tha se jam lutur shumë, por lutjet e mia nuk pranohen. Unë i thash se Allah ka porositur që faljes të gjibu li, do me thënë të më nënshtrohen mua, të binden urdhrave të mi. A u përmbaheni të gjitha porosive të Zotit? A i më përgjigj se jo. Pra, fillimisht duhet të kontrollojmë gjendjen tonë, të analizojmë veten tonë, se a me të vërtet po i nënshtrohemi Zotit apo jo. Dhe pastaj vjen kushti tjetër, wal yu'minu bi, do me thënë të më besojnë mua. Pra, kur nuk pranohet një lutje, ajo nuk duhet të na dobësojë besimin. Besimi ynë duhet të ngjaj atij të Ibrahimit alayhis salam. Pra, dobësitë tona duhet të pranojmë dhe t'ia atribuojmë vetes.
ndërsa fitoren dhe arritjen duhet t'i atribuojmë Zotit. Allahu thot se nëse robi im gjendet në këtë shkallë, në këtë nivel, në këtë standard, atëherë unë do t'ia pranoj lutjet. Pra në qoftë se ai besimtari, robi, në qoftë se u përmbahet urdhrave të Zotit dhe i beson me bindje të plot, atëherë çdo lutje që bën ai, Zoti e premton për ta pranuar. Allahu na mundsoft të përmbahemi porosive të tij dhe na forcoft besimin dhe na pranoft lutje. Amin. Pas namazit gjumas do të ozhet edhe një gjenaze në munges. Kjo gjenaze i përket Sayyid Asadul Islam Shah Sahibit nga Glasgow, nga Skocia. Ai është pra ndjeri, është djali i Sayyid Naim Shah Sahibit, babai i të ndjerit dhe gjyshi i tij. Pra kjo është një familje me tradita të vjetra edhe historikisht kanë kontribuar dhe i kanë shërbyer xhamatit. Më 24 mars 2016 në moshën 40 vjeçare ai ndroi jetë pas një sulmi terrorist që i ndodhi atij. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Më 24 mars në Glasgow ai ishte gjetur i plagosur rënd jashtë dyqanit të tij dhe u dërgua me njëherë në spital, por para se të mbërinte në spital, ai kishte humbur jetë, pra ishte ndarë nga jeta për shkak të plagave të rënda që ai kishte marrë në atë sulm. Dhe në këtë mënyrë, duke qenë Ahmedian, musliman Ahmedian, ai është martirizuar dhe ai sakrifikoi jetën e tij për shkak të xhamatit dhe sigurisht ai është martir në sy të Allahut, sepse është martirizuar për shkak të bindjeve, për shkak të besimit në xhamatin musliman Ahmedia. Edhe media, edhe pushteti lokal, edhe administrata, të gjithë kanë shprehur ngushëllim dhe keqardhje për këtë ngjarje. Qeveria duhet të marrë masat për të ndaluar këta ekstremistë. Nëse u jepet liri të plot këtyre hoxhallarëve ekstremist fanatik, ata mund të bëjnë të gjitha ato prapësira dhe trazira që kanë shkaktuar në vendet të tjera muslimane. Pra i njëjta gjë mund të ndodhë edhe këtu, siç ka ndodhur në këtë ngjarje. Ndjeri ishte lindur në shkurt të vitit 1964 në Rabwa dhe pas përfundimit të arsimit në Akademi Nusrat Jahan, ai kishte mbërritur në Glasgow në vitin 1998 për të ndihmuar babain e tij në tregti. Ishte pjesëtar i sistemit testamentit edhe ishte shumë i rregullt edhe në pagimin e kontributeve, pra paguante sadaka në mënyrë të vazhdueshme. E sipas raportit të Khudamul Ahmadias, pra të organizatës së të rinjve, ai ishte një antar i rregullt i Khudamul Ahmadia dhe merrte pjesë në aktivitetet e tyre, në ijtimatet e tyre, kontribonte edhe duke dhënë detyrimet financiare, edhe ishte i rregullt edhe në namazin e xumas, vinte edhe shpesh në ijtimat e Khudamve, madje edhe babai i tij dhëndri i tij është doktor Nasiruddin Shah Sahibi, Nasiruddin Kamar Sahibi, është nga Kadiani, është në pension tani. Kishte pak kohë që vuante nga disa faza të problemeve psikike, edhe kur i shfaqeshin këto probleme psikike, kishte depresion. Megjithatë, presidenti rajonal i xhamatit ka konfirmuar, ka shkruar që në
takimin e fundit që kishte realizuar me atë, ai shprehu besnikërinë e tij ndaj kalifatit. Sepse ka disa njerëz që kanë shprehur ose kanë pasur këtë keq kuptim që i ndjeri ishte larguar nga xhamati. Ai në fakt është martirizuar për shkak të xhamatit, me që ishte ahmedian, dhe ai deri në momentin e fundit ka marrë pjesë në aktivitetet e xhamatit dhe të Khudam al-Ahmediyas. Shamsuddin Sahibi, i cili është misionar në Kababir, ka shkruar që gruaja e të ndjerit është kushira e gruas bashortes së tij. Edhe për këtë arsye ka pasur 2 herë ka pasur mundësi për të vizituar shtëpinë e tij, edhe për të fjetur në shtëpinë e tyre. E thot në të 2 raste i ndjeri më pyeste vetëm për aktivitetet e xhamatit, vetëm për çështjet e xhamatit, për veprimtarinë tonë, për hapjen e mesazhit të xhamatit, edhe nuk më bëri asnjë pyetje për çështje të tjera. Edhe në të 2 netet i kam gjetur duke falur namazin e tahajjudit. Allahu i afalt gabime, e mëshiroft dhe u dhënë sabër dhe qetësi familjarëve të ndjerit, bashortes së tij. Inshallah do të udhëheq këta xhenaze pas namazit të xumas. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.